Planitit. Edhe ja kom gjujt dy drone, thasha mu e lidhe, ka lidhë vetë komën e vetë, doktor, edhe ka lidhë komën, putme. Mu më gjujt që pjum, a thash, dërzov, serbisht. Dërzov, tjetër për tjetër, tjetër, dërzov, dërzov. Ma po ishim pjum, veç më gjujshin unë, nuk e mbrojshin, se e dishin që s'kem shtet. Tash ju kallzoj diçka drejt. Kur e kom kap Abushin, e kom prun mes, e kom mësy me shku edhe i herë. Te Rifati, ja u kallzoj qitë momentin e dobësisë. Ty më përtit ata, ju kallzoj, thash, bashkë të kom thonë, o zot nëse ekzistoj, që tash i kam dukur. Që aty më ka marrë për zot. E ka marrë shpesh për, që aty kom thonë me për zemër, kështu. Edhe një luftar në qatë fjalë dikush ma ka bo, tha, komandant në sot shku. A di shara është në thonë luftari se e pa në të unë si diçka së në rregull. E kom caktu Sef Magjarin, Drakulin edhe Cipripin, një djali i Krujat, Po. Djali Bajushit, Ismail Bajushit, I thash, ju keni me shkue, ka qafa më risa, ne? Me dalë Shqipëni, ju dalë ma shpina. Se shkit kujteshin si ne jemi në kufi, ata mrena, ta pjur, po, artilleria. A ne ishim mrena, shkit ishin në kufi. Edhe ndalë ata mrapa, ju ka dalë, kanë mrri me dalë, Zoti bën mrekulli. Kom marrë yrysh me shku te Rifati se hetuva ku është. Edhe me do lëvizje, kanë qitë në mu, e ka marrë tash Abushin për shtriti. Tash e kanë vrarë. Masi e kom prunë, ka e kanë vrarë. Tagu, një herë atë e kanë vrarë krejt. Jom gjujt te Rifati, kur shkova Rifati kish pas municion komplet çantën e 6 karikaturë.